Ndahet edhe një çift tjetër, ish konkurrenti, fshin fotot dhe ish duke të dashurës pa shpjegim. Programi i dashurisë duket se nuk ka qenë vend i duhur për të krijuar çifte pasi pas daljes një nga një konfirmuan ndarjen. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Një tjetër çift që së fundmi ndan rrugët e tyre në mënyrë të çuditshme janë Stella dhe Çimi të emisionit Plus 40. Lajmin e ka bërë të ditur vetë Stella përmes rrjeteve sociale duke zbuluar që ka qenë Çimi ai që është larguar pa dhënë shpjegime. Ajo thotë se ndarjen e kuptoi pasi ish konkurrenti hoqi fotot me të nga Instagrami.